Rastet e dhunës në familje kanë shënuar rritje të dukshme gjatë kohës së pandemisë me COVID-19 si pasojë izolimit të qytetarëve nga pandemia. Organizata që merren me trajnimin e kësaj dukurie vlerësojnë se shtimi i rasteve të dhunës është tejës shqetësuese. Sos telefoni për femra dhe fëmi viktima të dhunës, me njerë pas 2 muajve të përhapjes së pandemisë, ka filluar të regjistroj raste të reja të themi edhe të dhunës në familje, kështu që nuk ka qenë kjo një dukurie cila ishtë paraqitur vetëm në ulqin. Kjo është një dukurie cila ka shënuar rritje në mbarë Balkanin perëndimor. Në këtë kuadër, zonja Nelej vënë duke përpjekje në shoqatës që në partneritet me institucionet përkatëse të ndihmohen viktimat e dhunës. Me qenë se deri tani në këtë strehimore, për 3 muaj kemi pas të strehuara 2 gra nga komuna e Tivarit me 4 fëmi dhe 3 gra nga komuna e Ulqinit. Kështu që atyre grave ju mundsohen të gjitha shërbimet, si ato psikologjike, ushqimi, të gjitha nevojat të cilat ato kanë për ditët që qëndrojnë në Albanisë. Jemi dakorduar me shoqatat si motra në Maltezi që me domos duhet të vëmë në funksion një linje telefonike e cila do tjetë 24 orë në shërbim të grave. Zonja Nelej thekson se izolimi detyruar, problemet ekonomike dhe sociale kanë ndikuar që rastet e raportuara të dhunës të rritën edhe më shumë. Ajo vurin e duke se të dhënat në Ulqin dhe përgjithsi në Maltezi rallë pasqyrojnë shkallën e vërtet të problemit, pasi viktimat shpesh nuk e raportojnë dhunën ose nuk e pranojnë se po abuzohen. Për Zënë Amerikës nga Ulqini, Ale Salej.